Tha, mbas ju që të susiluar dhe tha, u bitë e mi, shkoni tha dhe i erë për ushim. Por shkoni tha të menqur këtë radhë, mbështet ju një të mafilun. Edhe baba tani filloj përmisimin e Islamit të këto. Edhe Jusuf i bënd të planin e vetë për të përmisu. Tha, shkoni bitë e mi, mbështet ju një të madhit zotë. Se unë ju siguroj që kur ti mbështeteni ati, do të mdini mu këtu, jo me Benjaminin, po edhe bashkë me Jusufin. Ato s'folen mos e si kështë ngjerë gjohë me folë. Shkojnë, dhjetë, Jusufi aty, Benjaminin, kje zyra tjetër. Ato nuk të të shqipës, ato nuk të ishë zëshë burë. Edhe i dalin para, po tashme ishin të lodhë nga rruga, ushimi i kishtë mbaru, sprovat me babën ishin pa fund me pendimin zemër i kështarë shumë i madhë për Jusufin, po edhe për atë që i ndodhi me vllajnë e vogël Benjaminin. Edhe si kanë thonë as i fjali më shumë vetë se unë mbret i madhë. Pa e ditë kush është. Tha, mos ta e merë për të madhe, jemi shkatru si njerës. Baba jonë, është plak shumë. Lajt, na umbi, është mburk. Uria, në ka kaplu në të gjitha anët. Fëmijët atje qajnë për presin u shqipë. Mos ta e merë për të madhe në këto gjera që bojmë. Në ndimon në bosa dhe kanë dhe i neshë. Edhe në ndimon në jebi dorë, se ne kemi mbaru. I thot Jusufi a.s. Tha, pse përfunduat ju të mbaruar? 10 vlezër jeni, 9 e keni, fuqinë e keni pas, mos ndosht të zullum keni bërë. I than ato, me thonë drejtën, me ne ju nëmbru zullumet, s'mundet të tësë. Por mos ta e merë për të madhe, na ndimo, na jep i dorë, deri sa të shpëtojnë. Tha, atëhere me që një pas ki bërë zullume, unë kam i pytje themelore për ju, dhe ja këthe në gjuhën e tyret nëmës. Tha, më tregoni mua, se ju s'ma keni thonë asë njerë sa jerë jemi taku, qëfar keni bërë me vlajnë tuaj Jusufin? Edhe më betë një heshtje madhe. Ku i foni me gjuhën e vetë, ato pasaj fillu në dysha. Ju kujtu se si e foni të vlajnë vetë atëherë gjuhën. Dhe thamë, a je Jusufin ti? A mos jenë ndoshta Jusufi që na foli me gjuhën to dhe të pas ka begatu i madhi zotë ka shumë. Edhe tha, i tha roja, abin i derë. Edhe u apë dera, e thiri vlajnë e vetë Benjaminin këtu. A tha, e në Jusuf o hadha ahi, qatë menë Allahu alejna, o menë jetë të të jo jasë bërfej në Allahe, la ju diho e gjërë muhsinin. Tha, po Jusuf ja, tu është vlajim, na ka begatu i madhi zotë për mirësin që kemi bëgjat jetës, kush është i devotëshëm, dhe kush të ronë, zotë i si ahun njerëzit mirë, punë të mirë. E që thamë pra, të begatu se ka formula kuranore. Po vlaj që beson dhe motër e ndëruar në Kur'an. Këto janë formula, innehu me jetë të tiju e zbirë, fejnë Allah, la ju diju e gjërën muhsinin, sa kush duron dhe është i devoqëm, Zoti nuk i humë njerësit e mirë, i donë shumë i nderon dhe i begaton, kjo është formul në Kuran, bas kësaj nuk i takon as kujtë për i nërës bëhet më i keqë, që ofë se besojmë në Kuran dhe në Zotë ashtu si shdukë.